Tani po e përsëris edhe i herë tjetër fjalin. Që këta aktivitet e kishtë në dorë krimi, kjo është e vërtetuar tani nga procesi gjyqësor që keni atje. Në përgjukata në për prokurori, nga specialet dhe i këtë zakonshme. Dhe i zakonshme. Matë ju e dini shumë mirë që me përjashtim të një kompanije, vetëm një kompanije, që rezistoj dhe në fund, gjithë tjere të detyruan të ishisnin, ose të ilinin aktivitetet të tyre. Të ilinin pikat e basteve që kishin për teritor në për Shqipëri. Me përjashtim të një kompanije, që refuzoj që të shiste aktivitetet e të shiste biznesin. Dhe u detyruan përmes dhunës krimit. Përmes dhunës krimit. Ju mund të vazhdoni thoni jo pa fund e tjerë me radhë, po unë dhe ca njerëz që janë në këtë komision dhe që kanë qenë në 2018 në Komisionin e Ekonomisë e din mirë se çfarë kanë hequr. Nga burgu dhe nga zgjëqet e Tiranës e Shqipërisë. Me telefona, e me mesazhe, duke kërcënuar kalamaje e shtëpi. Me radhë.